Me 15 prill të vitit 1979, Shqipëria u trondit nga një nga tërmetet më të fuqishme që i kishte kaluar në 400 vitet e fundit. Bërt fjalë për një tërmet që shkaktoi rreth 35 viktima dhe 100.000 persona mbetën të pastre. Për herë të parë, emisionin tose do të sjellë dokumentet e kohës se si ishte ky tërmet, pasojat e tij dhe mbi gjitha reagimin e institucioneve shtetërore. Ndiqni materialin e parë. Prilli i vitit 1979 konsiderohet si një ndër ditët më të tmerrshme në historinë e Shqipërisë. Në orën 7:19 minuta, një tërmet i fuqishëm me intensitet nënballë do të godiste zonën e Shkodrës dhe Leshës. Biqendra ishte në Petrovac të Marit të Zi, duke shkatruar masivisht qytetet e Budvës, Kotorrit dhe Ulqinit, por me pasoja shumë të rënda në Shkodër dhe Leshë. Ky tërmet është konsideruar gjithnjë si tërmeti i shekullit dhe merret gjithnjë si referencë si një ndër tërmetet më shkatërruese në historinë e Shqipërisë, duke krahasuar me atë të nëntorit të vitit 2019. Por çfarë ndodhi në prillin e vitit 1979? Një orë pas tërmetit, Qendra Sismologjike e Akademisë së Shkencave jep raportin e parë ku evidenton se tërmeti kishte shkaktuar dëm të rëndësishme në një rrezë deri në 40 kilometra. Dëmtimet e rëndësishme raportoheshin në fshatrat dhe qytetet e Shkodrës dhe Leshës. Raportimi i parë i orës 8:30 minuta nuk përmbante të dhëna për viktima. Informacioni jashtëzakonshëm, ora 08:30. Sot në orën 7:19, një tërmet shumë i fuqishëm me intensitet 8-9 balë sipas shkallës MSK-64 ka ndodhur 102 km në veri perëndim të Tiranës. Epiqendra e këtij tërmeti paraprakisht ndodhet në rrjedhjen e poshtme të Bunës, në zonën kufitare me Jugosllavinë. Ky tërmet duhet të ketë shkaktuar dëme të rëndësishme materiale. Zona e dëmtimeve të rëndësishme duhet të kapi një rreze deri në 40 km. Sipas fonogrameve të deritanishme, ka dëmtime të rëndësishme në fshatrat Oblik, Bushat, Velipoj të fushës së nën Shkodrës, si dhe në qytetet e Shkodrës dhe Lezhës. Dëmtime më të lehta ka në rrethet e Matit dhe të Dibrës. Ky tërmet është ndjerë thuajse në të gjithë teritorin e vendit tonë. Në Tiranë është ndjerë fort 5-6 balë, në Vlorë 4-5 balë. Tërmeti i shoqërohet nga një numër i madh pasgoditjesh të cilat vazhdojnë. Në raportin e dytë të Qendrës Sismologjike të orës 14:30 minuta jepen dhe më shumë detaje. Sot, në datën 15 prill 1979, në orën 07:19 minuta, një tërmet shumë i fort, me magnitud 7.25 balë si pas shkallës së Richterit, ndodhi 130 km në veri perëndim të Tiranës, me epiqendër në detin Adriatik. Intensiteti i tërmetit në epiqendër ka qenë mbi 9 balë si pas shkallës Merkali, është ndër tërmetet më të fort të regjistruar në këtë shekull në teritorin e Balkanit. Në teritorin e vendit ton, në bregun e lumit Buna, intensiteti i tërmetit ka qenë rreth 8 balë të shkallës Merkali. Tërmeti shkaktoi 35 të vdekur dhe 176 të plagosur në rrethet e Shkodrës dhe të Lezhës. Në këto dy rrethe u shkatruan 1738 shtëpi banimi dhe u dëmtuan 5415 shtëpi banimi dhe objekte ekonomike dhe social-kulturore. Dëmtime u shkaktuan edhe në rrethet Kruj, Puk, Dibër, Tropoj, Mat dhe Mirdit. Lëkundjet e këtij tërmeti u ndjen në të gjithë territorin e vendit tonë, si dhe në të gjithë Jugosllavinë, në Greqinë Veriore, në Bullgari, në Itali, në Austri dhe në Gjermaninë Jugore. Tërmeti shoqërohet me shumë pasgoditje. Deri në orën 21, stacioni qendror i Tiranës ka regjistruar 206 pasgoditje, disa nga të cilat kanë patur magnitud mbi 4 ballë. Më e forta nga to ndodhi në orën 15:43 minuta, me magnitud rreth 6 balë si pas shkallës së Richterit. Lëkundjet e kësaj goditjeje janë ndjerë edhe në Tiranë. Thank you.
Ditë pas tërmetin me 16 prill, qendra sismologjike ofron informacion lidhur me tërmetet historike të rajonit të prekur nga tërmeti datës 15 prill 1979. Në raport evidentohet se në Ballkan janë tre zona vatrash tërmetesh të fuqishme, një prej të cilave ishte ajo që përfshinte zonën Shkodër-Ulqin. Ajo që evidentohet në informacionin historik është se vatra aktivizuar e tërmetit kishte rreth 400 vite që qëndronte e fjetur. Sipas studimeve sismologjike në Bregdetin Jugor të Dalmacis, janë evidentuar tre zona vatrash të tërmeteve të fuqishëm: zona e Dubrovnikut, zona e Kotorrit dhe zona e Shkodër-Ulqinit. Sipas të dhënave historike të mbledhura nga burime të ndryshme, rezulton se vatra e Kotorrit është aktivizuar në vitin 1563, duke gjeneruar një tërmet shumë të fuqishëm me intensitet 10 ball sipas shkallës Mercalli. Disa tërmete më pak të fuqishëm kanë rënë në vitin 1608, intensitet 8 deri në 9 ball. Nga ajo kohë deri në 15 prill 1979, për rreth 400 vjet, kjo vatër nuk gjeneroi tërmete të fuqishëm. Tërmeti i 15 prillit 1979 i orës 07:19 minuta është ndër tërmetet më të fuqishëm të regjistruar gjatë këtij shekulli në territorin e Ballkanit dhe Mesdheut. Vatra e Dubrovnikut në vitin 1667 gjeneroi një tërmet tepër të fuqishëm, me intensitet 10 ball sipas shkallës Mercalli, që nga ajo kohë deri sot, kjo vatër nuk ka gjeneruar tërmete. Vatra e Shkodër-Ulqinit është aktivizuar në vitin 1444, si dhe gjatë shekullit të 19, në vitet 1837 dhe 1855, duke gjeneruar tërmete me intensitet deri në 8 ball të shkallës Mercalli. Më 1 qershor 1905, kjo vatër gjeneroi një tërmet të fuqishëm me magnitud 6.6 ball sipas shkallës Richter dhe intensitet 9 ball sipas shkallës Mercalli. Ky tërmet u shoqërua me shumë pasgoditje, të cilat vazhduan për rreth një vit. Pasgoditja më e fuqishme ndodhi më 3 qershor 1905, rreth 3 ditë pas goditjes kryesore. Kjo goditje kishte magnitud 6 dhe intensitet 8 ball. Këtë gërmadha gjetën vdekjen 12 veta dhe u plagosën 174. Që në qastet e para, pushteti mori masat me njëshme për mjekimin e të plagosurve. Spitalet, mjekët, infermierët u gjendën që në qastet e para në ndihmë për të shpëtuar njerëzit. E ndërsa po menaxhoi emergjenca nga struktura shtetërore, popullata shqiptare po vijonte të qëndronte në ankth nga intensiteti i shpeshtë e i pazakont i pasgoditjeve. Deri në orën 21 të datës 16 prill 1979, numri i pasgoditjeve kishte arritur në 513 të tilla, ku një prej tyre kishte arritur intensitetin 7 ball. Ve strukturave të emergjencës, pushteti i kohës ngriti një ekip pune të posaçëm për të studiuar pasojat e tërmetit. Akademia e Shkencave në bashkëpunim me Ministrinë e Ndërtimit dhe Universitetin e Tiranës u bashkuan në drejtimin e Eduard Sulcarovës për të studiuar pasojat e tërmetit. Parashikimet e qendrës sismologjike ishin se pasgoditjet do të vazhdonin për një kohë relativisht të gjatë, gjë që në fakt do të rezultonte vërtet për faktin se pasgoditjet do të vijonin përgjatë gjithë vitit. Tërmeti vitit 1979 krijoi atë që mund konsiderohet si operacionin më të madh humanitar të realizuar ndonjëherë në Shqipëri. Procesi i ndërtimit do të zgjaste rreth 5 muaj. Ndryshe nga sa po ndodhte në Jugosllavi, ku pasojat ishin katastrofike si në aspektin e jetëve njerëzore ashtu dhe në dëme materiale, Shqipëria zgjodhi një rrugë ndryshe për të kapërcyer pasojat e tërmetit.
shqetësimi për dëmet e tërmetit rrinte zgjuar tek çdo shqiptar, i cili shfetonte faqet e gazetave, e gëzoi kur mësonte për fitore të reja nga fronti i luftës. Vullnetarët nuk erdhën thjesht për t'i ngushëlluar, por me ndihmë materiale nga dishmëria revolucionare për t'u ngritur shtëpinë e re e më të fortë më parë. Asnjëherë këto rrugë s'kanë ndier peshë të tillë mbi vete. Mbi to ecën e gjithë Shqipëria me vullnetarët e saj. Partizani e quajnë këtë zonë, se këtu kishin çerdhen e tyre partizanët. Me duart në qafë i priste populli kësaj zone ata, po kështu pret edhe vullnetarët që vinë nga katër anët e Shqipërisë. Tre vite para tërmetit, Shqipëria kishte miratuar një kushtetut që në thelbe izolonte juridikisht vendin nga të gjitha vendet e tjera. Në kushtetut ndalojnë marrja çdo ndihme apo kredie nga jashtë, dhe në këtë rast do të rezultonte si një test i parë për atë që cilësoi si parimi i mbajtjes me forcat e brendshme. E në fakt, regjimi i kohës do të refuzonte çdo ndihmë nga jashtë dhe do të përdorte këtë ngjarje si dëshmi për të treguar se rruga që kishte ndjekur ishte ajo e duhur. Me njëherë pas tërmetit në mbar vendi nisi një mobilizim për kapërcimin e pasojave të tij. Të gjitha fshatrat e dëmtuara nga tërmeti janë shndruar në një aksion të madh ndërtimi. Letra e ngrohtë e udhëheqësit e dashur të partisë dhe të popullit tonë Shokut Enver Hoxha ngritin e këmbë gjithë komunistët, popullin e fshatrave të dëmtuara nga tërmeti dhe gjithë Shqipërinë. Ky aksion i madh, që është shprehje e unitetit dhe solidaritetit revolucionar, po shndrohet në një shkollë edukimi e kalitjeje të gjithëve me mësimet e partisë e të Shokut Enver. Procesi zgjati 5 muaj dhe 25.000 punëtorë nga mbar vendi u angazhuan për ndërtimin e banesave të shkatruara dhe rregullimin e atyre të dëmtuara. Shu familje nga Shkodra dhe Lezhë, si dhe nga qytetet e tjera, bashketuan me punëtorë të shumtë që ishin mobilizuar nga të gjitha qytetet e vendit për të ndërtuar dhe merrmetuar banesat e prishura nga tërmeti. Rreth 100.000 banorë të këtyre zonave kishin mbetur pa shtëpi dhe më shumë se 17.000 banesa ishin dëmtuar ose shkatruar plotësisht. Për 5 muaj, Shkodra e Lezhë u kthye në kantier ndërtimi ku përqendruan të gjitha forcat njerëzore, materiale dhe makineri që dispononte vendi aso kohe. Referuar një studimi të kryer nga Ishevi Gjenjo sa asaj periudhe, në ndihmë të dëmtuarve nga tërmeti 15 prillit veç ndihmave të menjëhershme që u dhanë popullsisë të dëmtuar për t'i kryer asaj një strehim provizor dhe kushte pak a shumë normale për jetesë, ju dhanë dhe ndihma në të holla, materiale ndërtimi, mjete mjekësore, si dhe u shpenzuan 150 milion lekë për ndërtime dhe riparime banesash. Në këtë proces rindërtimi u përdorën për ndërtime 45 milion copë tulla, 5.5 milion tjegulla, 30.500 ton qimento, 25.000 ton gëlqere, 28.200 metrë kub londruri, 3.000 ton hekur, mira, dyre e dritare, materialet të shumë dhe hidrosanitare e tjerë. Në këtë proces u ndërtuan me shpenzimet e shtetit 1.421 shtëpi e apartamente të reja banimi, 165 objekte ekonomike, shoqërore e kulturore, si dhe u merremetuan 14.552 banesa të tjera. Nga ky proces, u krijuan fshatra të reja në Shkodër dhe lagje të reja banimi në Lezhë. Tërmeti vitit 1979 shkatroi fshatra të tërë në Shkodër, por gjithashtu zhduku qendrën e vjetër të qytetit të Lezhës. Regjimi i kohës vendosi që në atë zonë që ishte prishur të mos ndërtoheshin më, dhe arsyet jepen në disa dokumente të kohës. Në Lezhë, tërmeti kishte rrafshuar thuajse të gjithë zonën e qytetit. E ky fakt bëri që ekipi i specialistëve të studionte arsyet. Qendra sismologjike në një raport të datës 27 prill të vitit 1979, drejtuar zëvendës kryeministrit Manush Myftiu, evidenton se për shkak të terrenit intensiteti i tërmetit në këtë zonë ndjej një ballë më shumë se sa në zonat e tjera. Tërmeti i 15 prillit 1979 shkaktoi dëmtime mjaft të rënda edhe në lagjen e vjetër të Lezhës. Intensiteti i tërmetit në këtë lagje ka qenë 8 ballë të shkallës Merkali, ndërsa në lagjet e tjera të këtij qyteti intensiteti ka qenë 1 ballë më i ulët. Rritja e intensitetit sismik në këtë pjesë të qytetit shpjegohet me kushtet e këqija gjeologo-inxhinierike të kësaj pjese.
Kjo pjesë e qytetit është ndërtuar mbi mbushje të rënojave të vjetra, të cilat kanë trashësi 3 deri në 8 metra dhe karakterizohen nga një ndërtim tepër heterogjen, si në shtrirje ashtu dhe në thellësi, si dhe nga mbushjet e reja me trashësi rreth 5 metra, lumore, pluhurore, argjilore me vetira fiziko-mekanike shumë të këqija. Këto lloj depozitimesh rritin intensitetin sismik. Studimet sismologjike të kryera nga qendra jon kanë evidentuar një zonë autoktone vatre tërmeti në rajonin e Lezhës, e cila mund të gjenerojë tërmete me intensitet 8 ballë të shkallës Mercalli në trual të mirë, ndërsa për kushtet e mësipërme gjeologo-inxhinierike, intensiteti rritet 1 ballë, domethënë bëhet 9 ballë i shkallës Mercalli. Rajoni i Lezhës është gjithashtu në influencën e vatrës së fuqishme sismike të Shkodër Ulqinit, e cila mund të gjenerojë tërmete me magnitud deri në 7 shkallë e Richterit, avërsisht të rendit të tërmetit të 15 prillit 1979, vatra e të cilit, sikundër dihet, ishte jashtë territorit tonë. Nga sa sipër, mendojmë që në këtë pjesë të qytetit të evitohen ndërtimet, sepse kërkojnë shpenzime të mëdha për të qenë antisismike, ajo pjesë të lihet për qëllime të tjera. Në fakt, vendimi përfundimtar do të ishte që qendra vjetër e qytetit të Lezhës të mos përdorej më për ndërtime, por vetëm si park. Kjo urdhëresë do zbatohej aty, do të ndërtohej vetëm memoriali i vendvarrimit të Skënderbeut dhe pjesa tjetër do të lihej si park. Mund të them që shtëpitë të reja ishin bërë shumë të bukura dhe në një kohë shumë të shkurtër. Kjo punë flet për zotësinë e punëtorëve e të mjeshtrëve. Ata që kanë punuar në tokë kanë qenë kryesisht mjeshtra. Në shtëpinë ku vajtëm ne, ka punuar ndërmarrja e ndërtimit Pogradecit. Një defekt kishte në këtë shtëpi të reja, se kishte filluar të plasaritë suvaja. Kjo tregon se është përdorur gëlqere e re, e shuar taze. Prandaj, duhet që pas 5 ose 6 muajsh të planifikohet nga komunalja që të bëhen këto rregullime. Është defekt i vogël ky, që nuk kishte si të evitoj, se u ndërtuan të gjitha brenda një kohe të shkurtër. Nga këto ndërtime që u bën tani pas rënjes së tërmetit, Ministria e Ndërtimit duhet të nxjerrë mësime, se brenda 5 muajve u bë gjithë kjo punë e madhe. Kemi pasur lidhje të vazhdueshme me Ministrinë e Ndërtimit, madje kemi patur dhe përfaqësues të saj këtu në rreth. Ka qenë gjithkohës këtu një zënës ministër i ndërtimit apo një drejtor i kësaj ministrie? Përfundimi me suksesi këtyre ndërtimeve është një gëzim i madh për të gjithë ne, por ardhja juaj e ka rritur edhe më tej këtë gëzim. Mbrëm, të gjithë banorët nuk kanë fjetur nga kënaqësia që do të kishin midis tyre shokët udhëheqës të partisë dhe shtetit. Ty shaqir besoj se të bëj qefi që u ndërtuan shtëpit ashtu si që u mendua në fillim, shoku Mehmet e mori mendimin e të tërve. Prandaj u aprovuan këto projekte. Ai vendi përpara varrit të Skënderbeut është bërë mirë që është lënë ashtu, bile është menduar që ai të bëhet edhe si park. Po, aty do të bëhet parku, ku do të jetë edhe muzeumi. Në të djathtë të tij do të ngrihet edhe ndërtesa e komitetit të partisë së rrethit. Pas drekës byreja politike do të bënte një marshim në qytetin e Lezhës për të inauguruar ndërtimet e reja, për të vijuar më pas në Shkodër ku Hoxha do të mbante një fjalim triumfues që duket se evidenton edhe faktin se Shqipëria nuk ishte nevojë për ndihmat e shteteve të tjera dhe se ja kishte dalë vetme të përballonte pasojat e një ngjarje të këtyre përmasave tragjike. Të dashur shok dhe shoqe, vëllezër dhe motra të rrethit të Shkodrës e të gjithë Shqipërisë. Përfundimi me sukses të plot i të gjithë ndërtimeve në rrethet e Shkodrës, Lezhës, Mirditës, Dibrës, Krujës, Matit, Pukës dhe Tropojës, që u dëmtua në rënd nga tërmeti i fort i 15 prillit të këtij viti, është për të gjithë popullin, për partinë dhe për mua, një gëzim i papërshkruar. Në asnjë vend të botës nuk ka ndodhur që pasojat e një fatkeqësie të madhe si kjo të zhduken brenda një kohe rekord siç ndodhi në vendin tonë.
Më 15 prill të këti viti, tërmeti na vrau dhe na plagosi shumë vëlezër dhe motra. Na preku 500 fshatra dhe disa qytete, u dollon jashtë përdorimit më tepër se 17.000 shtëpi, objekte ekonomike dhe social-kulturore, dhe përpasoj rreth 100.000 banor mbetën pas tre. Për një qast u lëkund fort toka, u lëkundën kodrat, u lëkundën malet tona. Shtëpi e fshatra të tërë na u rrefshuan për tok, por nuk u lëkund shqiptari. Motra dhe vëlezër, kur ndonjëherë në asnjë vend të botës ku kanë rënë e bien tërmete, nuk është parë që brenda 5 muajve të ndërtohen aq shtëpi banimi sa të futet brenda një popullat e barabartë me atë të dy qyteteve të mëdha siç janë Durrësi dhe Vlora të marra së bashku. Pra të ristrehohen në shtëpi moderne, më të mira se që kishin afro 100.000 banor. Në fund të ceremonisë, Komiteti Qendror i Dashkodrës titullin më të lartë të kohës heroi punës socialiste. Aspektet sismologjike dhe sociale të këtij tërmeti u trajtuan në një simpozium të organizuar me 4 dhe 5 prill 1980 në Shkodër, që më pas u botua ndër një mbyllim të veçantë. Ky tërmet solli në Shqipëri ndryshimin e kodeve të ndërtimit, duke vendosur kushte antisismike për godinat e reja që të ndërtoheshin në Shqipëri. Pavarësisht se në Shqipëri njihet si tërmeti i Shkodrës i vitit 1979, zyrtarisht nga vendet e tjera ku njihet si tërmeti i Malit të Zi për faktin se aty ishte epiqendra e tij. Ky konsiderohet si tërmeti më i rëndë që ka ndodhur ndonjëherë në Malin e Zi, që aso kohë ishte pjesë e Jugosllavisë. Epiqendra ishte rreth 15 km nga Bregdeti i Malit të Zi, ndërmjet Tivarit dhe Ulqinit. Lëkundjet e tërmetit nënballësh zgjatën 10 sekonda dhe dëmtuan në rënd zonat përgjatë Bregdetit malazez dhe atij shqiptar. Sipas raportimeve të asaj kohe, qyteti i vjetër i Budvës, një nga trashëgimitë kulturore të Malit të Zi, u dëmtua aq shumë sa që nga 400 ndërtesa të kësaj zone vetëm 8 mbetën të padëmtuara nga tërmeti. Bedenat e shekullit të 15 të qytetit të vjetër u dëmtuan rënd, bashkë me manastirin i vendosur në mes Miloqerit dhe Shën Stefanit në komunën e Budvës. Nga ana tjetër, muret rrethuese të Tivarit të vjetër kishin pësuar shumë pak dëme nga tërmeti në krahasim me akueduktin e Tivarit, që u shkatrua plotësisht. Herceg-Novi, qyteti më i ri në Bregdetin e Malit të Zi, po ashtu pasoi dëme të rënda. Kalaja Ulqinit u shkatrua pothuajse tërësisht, ndërsa kulla shekullore Balsheve gati u shem si pasojë e tërmetit. Më shumë se 450 fshatra u rrafshuan. Përveç kësaj, të tjerë fshatra në rajonet e Cërmicës, Gërbalit, Krajs dhe Pashtroviqit ishin në rrezik të kolapsit total. Montej në brendësit e Malit të Zi, Qetinja, Danilovgradi, Nikshiqi dhe kryeqyteti i Malit të Zi, Titogradi apo Podgorica sotme, u dëmtuan më pak. Sipas një raporti të UNESCO-s, u dëmtuan në një total për 1487 objektesh, pothuajse gjysma të cilëve ishin të familjeve vendase dhe një tjetër 40% zgjenja kisha dhe pronat e tjera të shenjta. Vetëm 30% e 1487 objekteve të dëmtuara u shkatruan plotësisht. Deri në fund të katastrofës, në Malit të Zi u shpallën të vdekur 101 persona, ndërsa ashtu si në Shqipëri, mbi 100.000 persona të tjerë mbetën të pastre. Me 28 maj 1979, drejtori i përgjithshëm i UNESCO-s lëshoi një apel mbarbotror për donacione në ndihmë të rikuperimit të kombit nga shkatrimi, pasi buxheti federal i Jugosllavisë ishte i pamjaftueshëm për financimin e ndihmës së nevojshme. Disa muaj më vonë, në tetor të vitit 1979, Komiteti i Trashëgimisë Botërore të UNESCO-s vendosi ta listojë rajonin natyror dhe kulturor historik të Kotorrit në listën e trashëgimisë botërore dhe në listën e trashëgimisë botërore në rrezik. UNESCO ndihmoi Institutin Republikan për mbrojtjen e monumenteve të kulturës në Qetinje për restaurimin e afreskeve dhe kishave. Vlerësimet e para të dëmeve të pronave kulturore historike të dëmtuara flisnin për një shifër për rreth 10.5 miliard dollar. Qeveria Jugoslave pranoi të paguante 82% të kostos totale të parashikuar të pronës kulturore të dëmtuar, ndërsa 18% e saj do të paguajnë nga komunat lokale. Për të ndihmuar në përballimin e kostove totale të katastrofës, qeveria kishte krijuar një fond ligjor ku çdo punëtor në të gjithë Republikën Federale të Jugoslavisë kontribuoi me 1% të pagës së tij mujore në përpjekjet e restaurimit në një periudhë 10 vjeçare nga 1979 deri në vitin 1989. Deri në vitin 1984, Malizi ishte ende në restaurim.
Budva Kotori dhe Qetinja morën sasinë më të madhe të parave të restaurimit. Shikues të televizionit Scan, kryqëzimi i emisionit për sot bashkë ritakomi te internet arsimin në orën 20. Mirupafshim.